Me që jemi në Ramazan, nuk e di se çfarë do shtonit nga ana juaj, por mund ta prekim pak edhe këtë muaj që në një farë mënyrë nga këndvështrimi juaj si mjek psikolog, çfarë dobish mund të sjell individit? Muaji i Ramazanit është një muaj i sfidës, fillimisht sfidës me veten, sfidës me durimin bazë, sfidës me kapacitetet tua për të menaxhuar nevojat tua bazë. Dhe nevojat tua bazë vetja jote biologjike. Dhe kur ti arrin me te i kalu veten tonë biologjike, ti kalon në një dimension tjetër. Kalon në një dimension te i biologjik dhe atëherë je ndryshe pikërisht qenieve të cilat bashkëjetojnë me neve në planetin botë. Edhe pikërisht atëherë je njeri, mendoj unë. Atëherë je njeri dhe po ec drejt diçkaje që është më e lartë se na. Atëherë je në komunikim të drejt për drejt me Zotin, me ato i cili nuk ka nevoja bazike, me ato i cili nuk i nënshtrohet nevojave bazike. Dhe në këtë kuptim, Ramazani është i domosdoshëm, mendoj unë, për besimtarët të cilët janë të bindur në Zotin një edhe në Islamin si mesazh, që ta agjerojnë ato, për t'i rikujtu vetës kapacitetet e mëdha njerëzore që i kanë, për t'i rikujtu vetës se ata janë të zëtë ta menaxhojnë veten edhe atëherë kur është më vështirë, edhe atëherë në pikat më të dobta të vetët, në pikat e veta të nevojave bazike. Kështu që në këtë prizëm unë mendoj që Ramazani është forma më ideale e rikuptimit të vetës dhe e ringritjes së vetës drejt asaj që quhet njeri edhe drejt asaj që quhet njeri përtej njeriut, njeri që jeton në dashurinë e Zotit. Mirë, Ove, na le pak me këto impresione në këtë analizë kaq të bukur, edhe të kemi një hapësirë publicitare dhe më pas në pjesën e tretë të këtij emisioni.